Kanali i ujërave të zeza që kalon në mes shtëpive të banuara në Shkozet është në gjendje alarmante. Mbetje plastike, karton, pajisje të ndryshme mblidhen në këtë kanal jashtë çdo standardi mjedisor dhe higjieno-sanitar. Banorët e zonës janë të shqetësuar pasi i rrezikohet shëndeti çdo ditë. Seriozisht na shqetësoj shumë, sidomos edhe për fëmijët se nuk del dot as në pasdite, as në mëngjes sepse vjen shumë e rëndë. Edhe nuk jetohet kështu, detyrimisht don do vesh edhe maskë, por prapë është shumë kështu se kemi frikë se infektohemi, se është komplet problematike kjo gjë. Bile kam vajtur ku ka qenë ai Vanjush Daku në zyrë të atit, më ka përcjell nga zyra dhe më tha do ta rregullojnë në dimër, në atën. Thash nuk e rregullohet kanali, thash po rregullohet ditën. Megjithëse situata është alarmante, Bashkia e Durrësit hesht përballë kësaj situate problematike që prej vitesh shoqëron banorët e lagjes nr. 13 të qytetit dhe jo vetëm.